Mirëmbrëma gjithëve, siç do të shtu, ne jemi drejt për së drejti në News 24 dhe flasim për shëndetin. Do të kalojmë sot që nga kujdesi për gojën, infeksionet e dhëmbëve do të vinë dhe do të trajtohen në pjesën e parë të klinikës 24, do të kalojmë tek problemet hormonale, tek problemet e tiroides në pjesën e dytë. Por le të fillojmë. Kujdesi për dhëmbët, infeksionet e dhëmbëve hasen shpesh në jetën e përditshme, mbase edhe të neglizhuar pak për dekada të tërë kujdesi frika nga dentisti, por të gjitha këto ne do t'i diskutojmë mbi të gjitha trajtimet e reja të dhëmbëve dhe ato bashkëore. Vjen me ne Linda Det, et Linda Muçaj, mjekë stomatologe, mirë se erdhe. Do të jemi bashkë në pjesën e parë. Në fakt, kur diskutuam për temën e emisionit, pa diskutim që infeksionet e dhëmbëve ishte, si të thuash, ajo kryefjala e bisedës sonë, e kishe të rëndësishme. Megjithatë, të shohim bashkë një pjesë nga puna juaj e përditshme në Linda Dent dhe kthehemi në studio të fillojmë bisedën. Faleminderit. Momente, në fakt nga puna juaj e thashe dhe në hyrje të emisionit base na ka mbetur ajo frika e dekadave të më përparshme, frika nga dentisti. Që i thoshim ne, megjithëse kohët ka ndryshuar, teknologjia ka ndryshuar, tashmë flitet për implante, tani flitet për një gojë të re, të bukur. Është ndryshme. Aty është një mëngjes i herët ku ne megjithë stafin bëjmë organizimin, ishte një rast kirurgjikal që bëhet dhe zhvillimi i grafisë. Sot pacientët nuk e kanë atë frikën. Vinë të relaksuar. Vinë të relaksuar, por që problem që ndronë dhe është një temë shumë delikate, sepse neglizhenca dhe trajtimet jo të duhura që në ekstraksione. Pa e kuptuar këto ekstraksione mund të rasti më i thjeshtë që ne po heqim të dhëmbë. Por realisht zvëndësimi i ti nuk ke mundësi as për një rrisë zvëndësim pastaj, qoftë implant, qoftë protetike, lëvizshme ose fikse. Prandaj themi që infeksionet e dhëmbëve asnjëherë nuk duhet lënë pas dore, ëh? Pikërisht, duhet të bëhet çdo gjë në kohën e dur. Unë për këtë dua që të më shoj fort sot, sepse ndodh që pacienti vjen në gradën e fundit të dhëmbit, që dhe pas trajtimeve me teknologji, sot është futur apex locator për shembull, që bëhet aparatur, ose po, ose mikromotori endodontik që ne punojmë dhe ato kanë një saktësi absolute. Ndodhet në klinikën time. Janë pajisje që juve ndërhyni deri thellë dhëmb, çfarë pajisje? Nuk pajisje manualisht, por që bëhet me anë të këtyre mikromotorave që ne i quajmë, endomotorët, që bëhet trajtimi i kanaleve, është shumë i saktë, është absolut, nuk të lë mundësi për një gabim. Sepse dhe në kohë më përpara, po dhe në ditët e sotshme, ritrajtimi i kanalit, që mos shkuarja deri në fund e kësaj oturimi ose kësaj mbushje, çon infeksion, jo vetëm neglizhenca. Ja, do t'i themi ne, i ke përmendur edhe ti dhe i komentojmë edhe bashkë të dyja. Kemi trajtimet jo korekte, endodontike, mos trajtimet në kohën e dur, neglizhenca e vetë pacientit dhe i gjena gjithë këto faktori ju i përmëndni për shkaktar për infekcion. Pikërisht, trajtimet jo korekte ka të bëj me pjesën se ku kurohet ky dhëmb, por që më kryesorja është sepse pacientin nuk shkon në kohën e duhur në klinikë.
sepse dhe mjeku në një moment të caktuar nuk mund ta shpëtojë atë dhëmë. Prandaj e thash dhe më përpara që sado që dhe teknologjia ka avancuar, nëse niveli i infeksionit është siç e quajmë ne në profesionin tonë, në bit 1/3 të dhëmbëve, është e pamundur që të shpëtohet. Nëse pacienti mund të vijë çdo 6 muaj, nuk arrin në këtë gradë. Në këtë gradë. Por pastaj mundësia e një protezimi është ka raste që është totalisht e pamundur ose jo korrekte. Mund të bëhet një protezim fiks, por nuk është korrekt në fund. Ku ka më mirë se dhëmbët natyralë, me gjitha të këto shkaktarë që çon infeksionin e i përmendëm dhe në fakt në slajdin tjetër ju përmendet i kalojmë për të ne do dalemi gjatë tek trajtimi, po e rëndësishme është që ne ti përmendim të gjitha ato që ndodhin nëse ne vim vonë, nëse nuk kemi higjienën e duhur, nëse neglizhojmë, nëse nuk trajtohet si duhet. Dhe pak a shumë absesi dhe kisti janë të njohur edhe në gjuhën e përditshme. Janë shumë të dallueshme tek pacienti, sepse pacienti në këtë rast, kjo është një formë anatomike preretorthore e dhëmbit që sqaron shumë bukur, domethënë, nekrozën ose vdekjen e nervit brenda, dhe kalon në indet e buta, ajo kalon automatikisht në qelbëzim. Dhe pacienti vjen, mund të vijë dhe në gjuhën e ka dhe raste shumë të vështira, shumë të rënda, që ka nevojë edhe për hospitalizim ose shtrirje në spital. Domethënë kjo janë raste që po vijnë dhe po shtohen për hatrin sepse dhe ana ekonomike dhe pacientët nuk i kushtojnë vëmendjen e duhur, nuk i kushtojnë rëndësinë e një mjekimi. Duke menduar që nuk shkohet në ekstrem ose nuk mund të megjithatë. Mendoj sepse heqja e një dhëmbi e lehtëson ato pjesë të dhimbjes që pacienti ka, nuk kanë dhe durimin për t'i kuruar, sepse ky është një trajtim që zgjat 1-3 deri në 6 muaj për ta kapsuluar total dhëmbin. I bien shkurt kësaj pjese. Kur kërkojnë pastaj një protezim, ka ndodhur një atrofi e kostës, ka ndodhur një dislokim ose një atrofi e kostës, atrofi është ngrënje, humbje kostore. Siç është edhe paradontoza, që është një humbje niveli kostor. Paradontoza është sëmundje. Është sëmundje e kostës. Kjo ka të bëjë patjetër me humbjen e nivelit kockor, ku kocka nuk e mban më dhëmbin, por e lëshon atë. Kjo është një sëmundje që është e paparandalueshme, domthonë deri në atë gradë që ne mos t'i heqim dhëmbët, po të mbajmë vetëm lëvizshmërinë e tyre. Ka disa mënyra trajtimi, mund të bëjmë stoperat, por që higjiena është absolut, duhet të jetë absolute dhe pastrimet e her pashershme në klinikë. Në fakt ka ardhur një mesazh dhe unë do doja ta ndanim bashkë dhe na ndihmon dhe regjia sepse pikërisht kishte të bënte me paradontozën. Mirëmbrëma Klinika 24, mund të përfitojnë të gjithë, mund të përfitojnë doktoresha është këtu pse jo për të përgjigjur pyetjeve dhe sugjerimeve të thjeshta. Po dëgjoja doktoreshën për infeksionet e dhëmbëve. Baba im ka vuajtur nga paradontoza dhe ka bërë implante të dhëmbëve. A ka mundësi që nga ajo të prekem dhe unë dhe që duhet të bëjmë, me qënë se ju thatë se paradontoza ishte një sëmundje? Është edhe trashguar. O, është edhe trashguar. Në momentin që ne bëjmë një anamnes të përgjithshme të pacientit, marim dhe rastin e trashgimnis, sepse qoftë dhe ana vizive, është e trashguar, një pjesë e mentumit, ose e busqeshës, po pikërisht është e trashguar nga familjarët, e tillë është edhe paradontoza, merret si rast konkret kur bëhet anamneza. Tani, kjo lidhet dhe me sëmundjet autoimune, sepse paradontoza lidhet, për shembull, diabetikë dhe me paradontozë shumë e vështirë mbajtja atyre. Kocka përsëri ndodh që të marri këtë ngrënje kostore. Po gjithsesi një kujdes, çfarë mund t'i japim një këshill? Kujdes i vazhdueshëm, në momentin që ndjen, sepse ajo fillon gradualisht, deri në, domethënë, me pastrimin e gurzave. Paradontoza thellohet dhe shumë nga gurzat, sepse gurzat kapin pjesën e fundore ose margon gingivale që ne e quajmë dhe thellohet. Ajo pjesë e gurzave që ne i shohim shpesh nga ana e brendshme, un po e them më tepër me thjeshtësi që ma të më kuptoj dhe pacientin pa ju futur detajeve. Në momentin që këto gurza janë të mbështetura në dhëmë dhe momentin që ato hiqen, lëvizshmëria rritet. Lëvizshmëria rritet për hatër sepse e ka bllokuar dhe ka prishur strukturën ku ndodhet, ku ka qenë më përpara. Po gjithsesi këshillohet domethënë pastrimi rregullisht i gurzave, apo? Jo, ti lëm deri në këtë gradë, ne të bëjmë një atakim të kemi një atakim të gurzave në dhëmb. Më shumë ndodh në anën e brendshme, linguale.
do me thonë absese, kiste, periodontite, paradontoza, një sëmundje më vete, të gjitha këto qojnë atë që ju thatë... Në humbje në thonë. Në humbje të dhombit dhe kërë. Kalojmë tek slajdi tjetër. Ankesat në përgjithësi janë dhimbje, diskomfort, temperaturë, mpirje. Ka raste edhe më të rrezikshme, por e përditshme, ajo vin me këtë lloj dhimbje. Pacienti vjen dhe jointur me një edem, pacienti vjen ndosht për shembull në një infeksion, në një abses, vjen dhe me një temperaturë të lartë ose me një fistulizim, ai e dallon dhe vetë thotë unë kam shtrydhur këtë doktoresha. Domethënë ajo është një grad që ka raste që as nuk shpëtohet dhëmbi. Për shembull, pjesa varet edhe nga mosha e pacientit, sepse mosha mbi 50 vjeç u bën dhe shkurt. Varet edhe nga ndërtimi i pacientit, domthonë se çfarë kërkon, çfarë kërkon që ai të bëjë me gojën e tij. Unë gjithmonë i këshilloj që dhëmbët nuk duhen hequr. Ose në momentin që hiqen, pritet një periudhë kohe derisa shërohet kocka, derisa nuk ka plag në gojë. Dhe kemi disa mënyra protezimi. Dhe këtu jemi tek ajo pjesë që t'i kishe shumë të rëndësishme, tek të themi ritrajtimi infeksioneve. Është i vështirë, është mirë që të trajtohen që në fillim siç duhet dhe në kohën e duhur. Pikërisht. Megjithatë, në shumë raste na duhet t'i ritrajtojmë. Duhet t'i ritrajtojmë. Qoftë edhe në rastet ku vjen me një gangren. Për shembull, kur vjen me një nekroz pulpare, trajtimi është dhe kostua rritet në këtë rast. Nekrozi bie që jemi në bordhja e nervit, sepse në fund të nervit, në fund të nervit, sepse kur vjen me një pulpit, është rasti kur pacienti vjen me një dhimbje nate, ndjen të ftohtin shumë, dhimbja është e papushtueshme, është e vazhdueshme. Aty, të më thënë, është shumë e kollajt, sepse bëhet një trajtimi dur dhe atë dhëmë për... E shpëton, nuk ka asnjë lloj problemi. Kemi dhe mundësin që ne ta protezojmë dhe mos kemi rezikun, pastaj dhe mbi porcelanin ose urat e zirkonit, mos kemi rezikun që ne ta hedhim poshtë këtë punë. Sepse në bazë të infekcionit, hidhet poshtë edhe pjesa e sipër me kurora që është e dukshme. Kjo është më e rëndësishmja. Ritrajtimi infekcioneve, unë ju thash, bëhet manualisht, është në hynë tek proceset e vështira, sepse do ko, do dhe pun, por që bëhet me anë të kësa aparature që unë thash Apex Locatorin, që ka matje korekte, ka dhe punim korekt të rënjës. Edhe me pamjet e videos mund të shoqërojmë bisedën, gjithsesi është vështirë të ritrajtohen, pavarësisht se ju thatë që mund të varet nga mosha, nga dhëmbi. Sepse mund të ndodhi një kalcifikim, mund të ndodhi që ai infekcion e ka kaluar atë pjesë dhe duhet shkojnë në ekstraksion. Çdo gjë duhet në kohën e dur, kjo është e rëndësishme. Në kohën e dur dhe ajo pyetja që të gjithë do me thënë e kanë edhe që duan, dhe që është, a do më shpëtoj dhëmbi, fundi të gjithë që... Kur vinë atë gradë, është e vështirë, kam vendosur... Ta ndajmë bashk një mesaj, kam vendosur dy dhëmbë, ato janë me zirkon, sa mund të zgjasin dhe sa, si mund të kujdesemi për to, sepse jetojmë jashtë dhe s'mund t'i kontrollojmë shpesh tek dentisti që i kemi vënë. Në fakt, përfitojnë edhe kjo tashmë është fakt, nuk është më legjendë që shumica e personave që jetojnë jashtë shtetit vinë dhe kujdesohen për dhëmbët në Shqipëri, ë? Jo vetëm për çmimet më të mira? Jo vetëm pacientët që janë shqiptar, por ne kemi eksperiencë dhe me turizmin dental, janë të huaj që vjen shumë për arsye të është e njëjta cilësi, është dhe i njëjti shërbim. Vetëm kosta është më ulët. Në këtë rast, ç'mund t'i themi zonjës? Në këtë rast, zonjës do t'i thoshja, të paktën një herë është taksative një herë 6 muaj duhet bërë një kontroll radiografik. Për mos ta lodhur pacientin deri në këtë fazë, një herë në vit duhet të bëjë një kontroll radiografik me anë të panoramiksit ose qoftë edhe një grafie të vogël dhe ato shikojmë nëse kanë edhe ato shikojmë dhe ndryshimet që ndodhin. Sepse ndodh që këta dy dhëmb në momentin që janë mbushur kanalet dhe nuk është një trajtim korrekt, por që këto shumica, unë besoj që shumica gjithë i bëjnë korrekt, nuk duhet t'i futem kësaj pjese,
mund edhe të hidhen poshtë. Sa mund të zgjasin, është një pyetje, por kjo varet nga rasti konkret. Zirkoni është një nga materialet më të mira, zirkoni dhe emaksi që është futur ka disa vite. Zgjasin shumë nuk është ndonjë problematik. Megjithatë, thotë që nuk mund të vim shpesh, të paktën një herë në vit, kur vim një herë në vit. Të një kontroll, një herë në vit, nuk i shëndrova bazës çdo 6 muaj. Kam vajzën 8 vjeç me gami Gami smell. Çdo të thot? Atëherë, gami smell është me pjesën e buzëqeshjes, ka të bëjë me pjesën e buzëqeshjes dhe e ka në linjë të gjërë. Çfarë mund të bëj për këtë? Mund të trajtohet me bazë të një aparati, megjithatë duhet patjetër një që unë ta shikoj klinikisht, qoftë në bazë të radiografisë. Me ortodontë, patjetër, domthonë lidhet me këtë pjesë. Çdo problem ka specialitetin e, ka specialistin e vet. Kështu që ju i bie patjetër të punoni në skuadër. Jemi në fakt pikërisht tu doja të ndalesha tek slajdi i grafive. Më the që shumë e rëndësishme dhe a shpëtohet dhëmbi në këtë rast? E tha doktoresha, jo gjithmonë, varet kur vjen. Jo, domosdoshmërisht mund të shpëtohet dhëmbi. Kjo është që unë ju mësoj fort që duhet bërë në kohën e durë. Ju më thatë që ishte shumë rëndësishme grafia, të punuarit me grafi. Asnjë punim nuk mund të kryhet pa grafi. Bëhen dhe mënyra e punës së saktë, bëhet grafi para dhe pas trajtimit, sidomos në rastet e një shpenzimi nga anë e pacientit. Për shembull një urë totale ose porcelani ose zirkoni, që dhe ana monetare është goxha e konsiderueshme. Nuk mund të hedhësh poshtë gjithë ato urë për rast të një dhëmbi që ndoshta nuk mund të shpëtohet më vonë, ose duhet të heqësh gjithë urën, gjithë pjesën protetike për të kaluar pastaj në. Për të nërvizuar këtu, sidomos gjithë ato siklet që vjen ke dentisti, anën monetare dhe ana e frikshme dhe pjesa e dhimbjeve, sepse pacienti mund të vijë ojtur dhe jemi të detyruar që ne ta heqim ato. Që janë të bezdishme, të punuarit në gojë, e the po, sepse kemi të bezdishëm dhe jemi me gjithkohës me gojën hapur. Unë i falenderoj të gjithë ata që po shkruajnë vërej interesimin, në e pacientëve kishte të drejtë, doktoresha, është një temë që do zgjojë interes infeksioni. Është shumë dhe është shumë problematike. Megjithatë, unë do të doja të komentonim bashkë 2-3 raste që ju i keni sjellë si raste tipike. Komentojmë dhe do kemi mundësi të kthehemi tek mesazhet. Ku jemi këtu? Kemi një pacientin tuaj që... Po, këtu jemi në rastin tipik të një infeksioni, jo një ndryshimi periapikal që quajmë ne. Shkaktari këtij infeksioni në këtë rast? Shkaktari këtij infeksioni, po ta shohim nga ana radiografike, kanalet janë të obturuara deri në fund. Por që është shumë e rëndësishme të ruajmë dhe kushtet absesisë, që do të thotë pastrimi dhe tharja e saktë e dhëmbëve. Dhe kjo ka sjell dhe bazën që ne mund ta shikojmë ajo njolla e zezë që ne shuaj kuptoni në fakt pikërisht dhe unë po mundohem t'i shpjegoj sa më thjesht sepse më ndodh që dhe me fjalë familjar të mit kur ju shpjegoj me këto terma na e shpjegosh shqiptar sepse ne nuk arrijmë ose dhe pacientët mos më bëj anatomi më tha një pacientë së fundmi sepse nuk i kuptoni duan sa më thjesht. Ky është rasti një granulome. E ka kaluar kufirin e një ndryshimi, thjesht një hije në apeks. Ky dhëm trajtohet shumë mirë, ka atë pjesën e seancave të vazhdueshme, por që mund ta shpëtojmë këtë dhëm. Shpëtohet, këtë dhëm shpëtohet. Ka ndodhur, ky është rasti i një pacienti, pacienti imi 20, është 28 vjeç. 28 vjeç, dhe është bërë trajtimi, ne kemi kaluar këtë pjesë, është bërë trajtimi gati për 3 muaj, derisa kemi bërë mbylljen përfundimtare, të thëmë. Dhe tani pacienti nuk ka më probleme. Kalojmë dhe rastin tjetër? Këtu duket më i rëndë ky rast. Më i rëndë. Ky është ajo që unë... Dhe këtu ka pasur infekcion. Atëherë, këtu është bërë ekstraksion. Që do të thotë? I dhëmbëve, heqje. Heqje. Këtu kemi një sër elementësh, po të bëjmë një analizë të radiografisë. Po të shohim në pjesën e poshtme, në kraun e majt, neve kemi dhe një dislokim, një spostim të dhëmbëve, mezialisht që e quajmë neve. Aty kemi dhe një ngrënie koske. Që kjo më nëse në momentin që ne do bëjmë një protezim fix, bëhet fjalë sepse të gjithë nuk kërkojnë të lëvizshëm, sidomos moshat 55-60 vjeç që janë ende të... Absolutisht janë dhe më komode, të tham teknologjia, metoda të reja. Nuk po flasim për moshën 70 dhe 80 vjeç sepse nuk e kanë problem dhe janë mësuar gjithkohës, kanë bërë një protezim të hershëm.
këto janë mësuar edhe me proteza të lëvizshme. Të lëvizshme, kurse ky rast nuk e pranon protezimin e lëvizshëm. Edhe nuk është komod. Nuk është komod, e vërtet. Ky rast, dhëmballa e fundit, ka ndodhur një spostim sepse ka gjetur hapësirë boshe. Dhe në momentin që ne do vendosim një ur porcelani ose zirkoni, kemi rrezikun që ky dhëm të spostohet akoma më shumë. Nuk mund të qëndroj. Fillon dhe rezorbimi dhe ngrënia po prapë e kockës. Janë dhe dy rrënjë të mbetura të gjitha në të cilat ka akoma infekcion, që kjo është neglizhencë e pacientit. E kalon deri në atë pikë sa është thyer ky dhëm dhe ka ngelur vetëm rrënjë brenda. Nuk është rast sepse ndodh një defekt ose ndodh një traum, është thjesht neglizhencë që pacienti e ka lënë aty të qetë deri në momentin që vjen me dhimbje. Gjithashtu kemi lart, po ta shikosh djathta sipër është shtata. Është dhëmballa e shtat. Një njollë të bardhë. Njolla e bardhë është mbushje, por që në anën distale, në anën distale shtatës ka ndodhur është një kavitet. Goxha i konsiderueshëm i madh, sa ka kapur dhe pjesën e dhomës pulpare. Dhomës pulpare është hyrja, është tavani, është dyshemeja e dhëmbit, ndërkohë që kalohet pastaj në pjesën e kanaleve, ka ndodhur një nekroz pulpare. Nekrozën, që është ajo ngordhja e nervit. Vjen si pasojë sepse merr ajër dhëmbi dhe aty kalon në qelpëzim. Është kapur në këtë pjesë dhe shpëtohet. Është kapur në këtë pjesë. Megjithatë duket se ka shumë punë për të bërë dhe thatë edhe ju janë zgjasin me seanca, me muaj praktik. Ja, rastet e neglizhencës pacientit. Nëse do kishte ardhur të paktën 6 muaj ose një vit më përpara nuk do ishte në këtë grad. Në këtë. Kemi edhe një rast të fundit, ju thatë që rasti i fundit rëndësishme. Më thuaj. Tek rasti i parë rëndësishme është spostimi i dhëmbëve. Humbet sepse me kalimin e viteve ndodhet edhe ndryshimi fizik. Po, bëhet një futjementumi të brenda, mund të bëhet një enofullos, të them. E mjekrës. Ai mjekrës. Më tepër, sepse gjithë ndryshimi fizik ndodh në pjesën e mjekrës. Dhe kjo çon dhe në deformim fizik, ndodh në deformim fizik plus në pjesën që ti nuk mund të bësh, se nuk është problemi vetëm estetik. Këtu kalon, këto raste janë funksionale. Pacienti nuk ka çelësin e kafshimit, çelësin e okluzionit. I ka ajo që po të shikosh, shumica e rasteve të shqiptarve janë të hequr e gjashtat, sepse janë të vetmit dhëm që dalin në moshën 6 vjeçe dhe mendohet që ato do bien përsëri, do dalin përsëri, ngatrojnë. Ndërkohë ato duhen trajtuar mirë sepse prandaj është ky problem, jo vetëm në Shqipëri, po besoj domethënë gjithsesi të paktën dhe eksperjenca që un kam jashtë Shqipërisë është që mungojnë këto. Ktu kemi një rast të një moshe ta të konsiderueshme, ëh? Ktu jemi në bëhet fjalë për 60 vjeç, jemi në një atrofi të theksuar kockore. Do me thënë është ngrën kocka. Një ngrënje e konsiderushme e kockës në të dy krahët e mandibulus, në pjesën mandibulare, sidomos pjesën distale, po të shofi me vëmëndje të pjesa e dhëmë. Distale kujti themi? Distale fundore. Fundi, janë gjithë mund fundore të e nofullës. Po të shofim dy dhëmbët e poshtëm, shikoj çfarë jo hapësire, po çfarë gjatësie kanë brenda. Ajo kockë është e ngrënë. Në momentin që dhe ata dy dhëm do hiqen dhe do bëhet një protezim, pas disa vitesh, deri në 5 vjet sepse pastaj fillon rënja, ajo kockë do bëhet, po të shikojmë më rastet e pleqë, e moshave të treta. Më sakt, nuk kanë hark, nuk kanë këtë kreshtën ku ne të vendosim protezën. Dhe kjo është problematike sepse moshat e tjera ankohen dhe po për mos qëndrim të protezës. Dhe kjo vjen si pasojë e humbjes së dhëmbit dhe ngrënjes së atrofisë kockore. Kështu që ky ishte një rast tipik. Tipik që këtu ndodhen dhe nervi mandibular, që është mund të bëjë një ngjeshje të nervit mandibular, shkojnë deri në neglizhenca e tepërt, shkon dhe deri në ngjeshje ose në shtypje të sinuseve, që ka të bëjë pastaj kalojnë në janë hallka, janë zinxhir të gjitha ato. Ajo që tha ti dhe që është e rëndësishme është jo vetëm ana të themi estetike, është e gjitha por është edhe ana funksionale dhe shikojmë nëse kemi ndonjë pashi kemi mesazhe të tjera na kthen në regjia tu vim në ndihmë sadopak të gjithë atyre që po na ndjekin. Ju ndjekën shumë vëmendje dhe ne falenderojmë të gjithë që na ndjekin edhe Linda, doktoresh Linda nga Linda Dent. Po ju ndjek me shumë vëmendje, un kam patur infeksion në tre dhëmb dhe jam operuar në kamës për sot e kësaj dite, po më dhëm njëri dhëm nga jashtë, çfarë të bëj? Isha atje ku bëra operimin, po më thanë që duhet të jesh vrar, sepse nuk të duket asgjë.
edhe nga se krijohet aroma e keq e gojës dhe si ta largojmë. Faleminderit për mirësjelljen. Duket që ka probleme këtu, ëh? Janë në raste të përditshme, janë raste tipike që ndodh person pacienti po i quaj. Pacient. Në fjalë ka bërë një operacion, jam operuar siç e thot, është një rezeksion apikal, ku bëhet që do të thot. Bëhet prerja e rënjës dhe hiqet infeksioni bashkë me majën e infektuar të dhëmbit. Nëse mund ta kthejmë dot një pjesë të grafisë që unë të tregoj një pjesë tek rasti i fundit? Dhe tek rasti i fundit. Tek rasti i fundit, do e shohim pak rastin e fundit? Këtu. Po flas, marrim dhëmbin e parë sipër. Po. Ku duket ajo pjesa sepse ashtu del lucente. Aty kemi njollën e infeksionit, bëhet ajo prerje, është e padhimshme, është përdoret në rastet më të shumta, por që ka një problem. Jo çdo rast i rezeksionit apikal mund të jetë periapikal, mund të jetë i suksesshëm, sepse varet dhe forca që ushtrohet tek cilët dhëmbë ka kryer. Nëse e kemi te pjesët e dhëmbët e përparon që kanë funksionin prerës ose te dhëmbët fundor që bien më shumë tek katrat, pesat, që bien më shumë pesha, ka rrezikun e dhimbjes sepse këta dhëmb do fillojnë të lëvizin. Fillojnë të lëvizin, se me një gjysmë rënje nuk mund të mbahet dot pesha e okluzionit. Mund t'i këshillojm, ç'mund t'i sugjerojm? Duhet parë si rast, duhet parë si rast. Se vërtet edhe mund të jetë brenda, ndërsa për higjienën mund të ketë marrë një traumë të jashtme. Mund të themi të ka disa shkakun? Po, ka disa. Kthemi te mesazhet. Okej. Ka disa trajtime, por kryesorë janë trajtimet profesionale, të cilat bëhen në klinik. Mund të bëjmë shplarësit me eludril, që është më i zakonshmi që ne japim, besoj gjithë mjekët e japin të shplarësit oral, është shumë efektiv, por që duhet të shikoj, sepse reagojës mund të vi nga një dhëmbi prishur, nga gurzat të tepërta, nga gjepa, nga ose... Nga një ndërtim i kesh nga një infeksion, nga një vushje e varur, për shumë, gjepat janë shumë të rëndësishëm për... erën e gojës dhe të gjitha në kogje pat janë mes dy dhëmve ku aty ngele në shqimet janë dhe të vështira për të pastruar. Dhe ndërmjet ardhjes në klinik të pastruen në mënyrë profesionale dhe rikuperohen. Dhe me fillim dentarës e ne dhe flosit dentar pa tjetër të shumë i rëndësishë. Gjithmonë, jo nuk me ato vetëm t'i lajmë dhe të shprejmë po fillim dentar. Kam të mballon e syut, 4 vjet e kam në përmish, qa shqetësime të jetë, se kam equr akoma, kam rrezik që se kam equr, jo, përderisa është pa probleme, jo, përderisa është pa rrezik, derisa fillon... Po që është futur në mish, ndodhë se është e fundit. Po, përgjithsisht të mballot e syurit dalin në këtë formë, bëhet me anë të interventit kirurgjikal, e janë pa probleme, hiqen letësisht, në momentin që bëhet nga një kirurg, nuk ka pse, në momentin që është pa simptom, nuk ka nevojë pse të shqetësohet, sepse nuk ka pse ta e që deri në momentin që fillon një infeksion. Sepse është dhëmbi ytë dhe doktoresha këtë po thonë, sa më gjatë dhëmbët në natyral. Dhe sa ishë pa funksion në ofull, por që... Antikon infeksioni dhëmbëve tek gjëndrat e bështymës? Atër dhe kjo shumë delikate, një rast të fundit që unë kam pasur, nga blokimi i gjëndrave të përshtymës, jo do mos dëshmërisht në çdo rast që të fillojë mund të lidhen të dyja. Mund të lidhen të dyja, por që këto kalojnë deri në ngushtim të rrugëve të frymarrjes të pjesës së larynx-faring për arsye sepse bëhet shtypje e komplet gjëndrave të poshtme. Me shtrajtimi veçantë bëhet me anë të mjekimit terapeutik të një gati 10 deri në 14 ditë antibiotik. Qëndrat e përshtymës janë vetë. Gjithsesi kontakti me mjekun stomatolog për ta parë është absolut i rëndësishëm. A duhet të ndërhyjmë tek dhëmbët kur jemi duke u shkruar një fëmijë 5 javësh me qumësh xhiri? Mund të shkoj tek stomatologu një grua që sapo ka lindur? Po, vetëm në rastet kur ka nevojë për marrjen e një antibiotiku. Nuk mund të merret antibiotik gjatë kohës së laktacionit. Mund të shkoni normalisht, themi sepse mbas shtazanive e dim çfarë ju bëjnë shtazanit, dhëmbët të nëna. Janë të dobësuar. Megjithatë mund të shkosh normalisht tek stomatologu, tek dentisti, jo vetëm kujdes nëse të duhet të përdorësh antibiotik. Mesazhi i fundit dhe ne do largohemi me doktoreshën sepse do të shkojmë në pjesën e dytë. Kam mbushur dy dhëmb para një viti, më dhëmb shumë ishi dhëmbëve, dhëmbi është i mbushur por dhëmb nga brenda. Tu kemi një problem. Ky është problem. Vetëm me anë të një grafie ne mund të shikojmë se ç'është bërë në këtë mbushje. Çfarë ka ndodhur me atë mbushje? Kthehemi përsëri te ritrajtimet. Kthehemi përsëri tek mbushjet korrekte që duhen bërë.
mund të ketë ndodhur që ka një karje sekondar që e quajmë neve. Varet dhe simptomat e pacientit, sepse nuk ka shpjeguar simptomat në bazën në mënyrën e lindjes. Por që me anë të një radiografie dhe të mjeku i vetë, zgjidhet lehtësisht. I falenderoj të gjithë ata që e shikoj që po shkruajnë, po koha kaq ishte në dispozicion. Gjithashtu dhe unë. Doja të falenderoja me një mesazh, ti më the që kishe një këshill për të gjithë. Atë e rëndësishme është që të shkohet në kohën e duhur tek stomatologu, tek mjeku i tyre i besuar. Jo domosdoshmërisht estetika është e rëndësishme. Ana funksionale me kalimin e vitet bëhet shumë herë bëhet shumë më e rëndësishme. Në momentin që një pacient vjen për një kontroll të paktën një herë në vit, nuk po i detyroj, nuk po i mëshojmë çdo 6 muaj që duhet të bërë optimale, çdo 6 muaj por një herë në vit, në momentin që ka një karies primar, në qoftë se e lë dhe një vit tjetër, ai shkon në një karies më të thellë, në një prishje më të thellë. Dhe ana ekonomike rritet dhe pastaj dëmtimi i dhëmbit është shumë i madh. Ana funksionale është më e rëndësishme, edhe pse estetika buzëqeshja patjetër që Elita det, faleminderit që ishe këtu për informacionet që dhe për përgjigjet që i dham bashkë mesazheve. Në fakt ajo që më shoi edhe doktoresha gjatë gjithë emisionit ishte kujdesuni. Për dhëmbët të shpëtojmë të kemi sa më gjatë dhëmbët tonë natyral, duke vajtur në kohën e dur tek mjeku dhe rikontrole. Ne do të shihemi së bashku në pjesën e dytë me një tjetër temë, publicitet.